22 projekte për ndërhyrje në mërmendime dhe restaurim të objekteve të trashëgimisë kulturore për zonën veriore të vendit janë përcaktuar nga Drejtoria Rejonale për Kace në Shkodër. Ato do t'i paraqiten Ministrisë së Kulturës për financim, ku në veçanti për zonën e Shkodrës. Drejtoresha Besera Podgorica veçoi disa prej tyre. Janë plot 22 projekte të cilat konsistojnë në ndërhyrje, mirëmbajtje dhe restaurim. Një ndër to është edhe Kalaja Rozafa, muret antike të Lezhës, ura e Mesit, ura e Bunës, po kështu edhe disa banesa të cilat kanë status monument kulture, siç është banesa Bekteshi, Halili e të tjerë. Në mënyrë specifike për banesat me status monument kulture, do të aplikohet bashkëfinancimi, ku shteti merr përsipër nga 1 milion deri në 5 milion lekë të reja. Tek skema A përfshihen të gjithë, po patjetër të gjithë banesat të cilat janë me status kategori monument kulture të kategorisë së parë dhe të dytë, në ku parashikohet ndërhyrja e tyre në mirëmbajtje dhe restaurim, ndërhyrje e cila konsiston në restaurimin e çatisë, tjegullave, zëvendësimin e dritareve apo të tavaneve, të cilat këto banesa pra i kanë karakteristike me qëllim mirëmbajtjen e tyre. Me rëndësi janë edhe ato objekte që pronarët e tyre gjykojnë të kthejnë në njësi shërbime, por duke ruajtur identitetin e tyre. Skema B gjithashtu është skema e cila përfshin 50 milion lekë të vjetra dhe cila konsiston në kthimin e objekteve apo godinave në hotele, në guest house, në galeri, si që thash, me qëllim dhënjen apo rietzimin dhënjen një fryme tjetër qendrës historike si potencial turistik zhvillimi në qendrën e Shkodrës. Si pas drejtuesve të Drejtorisë Rejonale të Trashëgimisë Kulturore Shkodër, qytetarët e interesuar janë të mirë pritur në administratën e saj për informacione më të detajuara për të përfituar nga këto projekte.